Gatuj se prisa plako në bisedën. Unë stash asgjë, në fakt. Jo, ti the ca gjëra shumë pak, edhe nga ajo nuk prisa fare. Unë stash asgjë. Sa që ndodhi këtu po themun ti, ha? Jo, çka konstatoj tani këtu që se duhet jetosh të kuptosh. Sa na do llakësh kjo shoqëri ku vet femra mbron del kund atë që e mbron dhe për të mbrojtë dhunusin. Këtu domethënë e vuri ka pak dhe e lash si bisedë fare, se është zgjënjur se fare. Unë s'fola fare. Ti s'flet fare, po ti the, po gënjen, po flet kot, edhe ti ishe që refuzove dje këtu. Unë po gënjen, unë nuk kam thënë po gënjen. Ti the, nuk është e vërtet, edhe kjo është gënjeshtër. Qa the aty, kur fola unë? A refuzove ti të shkosh në harem, dje? Se refuzove ti? Se nuk doja. Se po përdoreshe, se nuk më duk gjë, nuk isha pse të shkoja. Po mos din mbrojtje. Po mos po dinë mbrojtje, nuk isha pse të shkoja. Shkoja shumë bukur. Albanon e kam shok dhe kam ku ti bëj bisedat me Albanon, nuk kam nevojë të shkoj. Po këtë gjë po dënoj unë. Atë ja kam thënë vetë. Si mund të po shfisëm të propozojmë ty hajde në aremin tim ti. Edhe si? Pas të lutem, a mund të vishë bla bla. Hajde ti aty, me ne do flesh aty sot. Absolutisht. Se kam pushtet. Jo, e diti që këtu për përdojt për shteti për t'ju shtyp juve, për t'ju masakru, për t'ju një përdoj si qenë aty. Mos më bëj moderat, gjë, mos më bëj gjë një femrën e moderuar. Më bëj vajzën dhe rebeli që kërë shpirin t'atë. Unë të respektova se t'pashë kishë një potencial për t'u marrë vesh më ty. Kuptova, këshurë kuptova unë, nuk po, po, t'ja e nga bim. Jo, jo, nuk e ka bim fare. E që të ullë isha me ty, të flisën se t'a i episodi atje mua, unë kam vajzë vetë, diti? Edhe kam vajzë që mund t'jetë qik me vogël se ty. Edhe kur ti, po, kur tentohet me të përdorë ty unë shof karikaturën se si mund të përdorët vajza ime nga plerat që ka ky vend. Dhe unë prandaj nuk e lejoj sepse është një gjë që mua nuk më pëlqen, unë nuk kam pse të them po për çdo lloj gjëje, as më tepër për këtë. Pikërisht unë atë mbështes. Pikërisht për këtë gjë. Unë atë mbështes. Edhe më mendi shumë mirë që ti e bëra atë gjë. Dhe të bëja prapë. Nuk të them këtu që s'është e vërtet, miku të nuk të thash nuk është e vërtet. Jo, jo, nuk të thash nuk është e vërtet. E ke zgjuar gabim. Nuk është e vërtet, edhe unë zhgënjeva fare, dhe thë s'ka mundësi. Sa shkëte, mënyra, qiko, ka ditë qka, mënyra se si janë krijuar marrëdhëniet këtu brënda, unë të paktën si person, nuk dua që ta marë, dhe me thënë, ta mendoj që është thënë gjëja me dashakisti. Fakti që unë nuk e pranoj, I'm sorry, është shumë politikli korekt, nuk kam respekt. Oke. Kur je politikisht korekt, nuk është, nuk flasë me njerëzu që së din, thonë asë po asë jo. Po jo, po së mënyra si është bërë këtu, do më ti, mënyra abuzusi që është këtu, unë këshu dhe i përshtak, që janë këto diskurse më, ti duhet t'jesh radikale si që ishe dje, edhe ta dënosh. Ora do dënosh mbrosh veten, mbrosh motën tënde dhe fëmin tënd nesër. Unë mbroj veten dhe mbroj shumë mirë, mendoj. Nuk e di sa e mbron. Po përgjithësa ja përgjigjet ashtu si mendoj dhe ashtu si them. Nuk e di. Mendoj që janë të drejta. Po duhet dalësh të flasësh, duhet dalësh ta dënosh të gjë. Përgjigje gjithë gojën e kanë për përgjigje. Sepse unë përgjithësa nuk pranoj të shkoj, do të thotë që s'ka lidhje, përderisa unë nuk pranoj të shkoj, do të thotë që unë nuk kam pse të shkoj në asnjë vend për të bërë diskutime apo për të qendruar me personat kur këtu ka 9000 hektar tokë dhe mund t'i bëj diskutime dhe mund të qendroj ku të dua unë. Si më, domethënë, qendrojmë bashkë në verandë, bëjmë një diskutim, s'kam nevojën tiki në asnjë vend. Kjo deri këtu je korrekt. Këto ftesat mua duken që deri këtu je korrekt dhe bilet dje. Dje ti më bëdhe mu shpres. Ti se kupton këtë? Se unë nuk jam kalamak. E qa me ndova unë për ty dje? Që nuk shega ka që keqë situata sa që me ndoj unë, se edhe unë mund t'ga bojë. Pse? Se përgjigja jote ishte shumë dinitoze. Që që, po ku e unë ti, komplet të pretendimi, të është kur unë nja përgjigjen. Nuk mjafton me ka që dashur, mjafton me një pozicionim shoqëri, jo që ti vetë, individualisht, ma e po ma përgjigjen, shumë sakt. Për në fakt ti smera si përgjigjë për të folë, për ta dënu të keqen. Këtu, ne jemi në një kryzim keq, ti e këtu, se je femër, në kupton? Je vajzë, je grua, ku diu, them femër, edhe pse feminizmët i kam dhënë një konotacion të keq, jo, femër është zoti që ka kriju femër dhe mashkull, dhe këtë besojnë, një, që të mos të japë gjatësa. Dhe vetë mos keq kuptohen. Por, ne kemi nevojë për më shumë se kaq. Ne kemi nevojë për të thonë atë që mendojmë në interesin e familjes, edhe shoqërisë, edhe njerëzve që i duan fort. Dhe ky është interesi i shoqërisë. Jo se cili, po pa se cili veten, okay, ti je korrekt, s'vë dyshim fare. Po ti duhet të gjithë atë, duhet të mbrosh shoqjet e tua, duhet të mbrosh atë gjendje të familjes. Shikoj të them diçka, po flet me një person që ishte ditën e parë këtu me çdo mashkull që ka nit këtu, kanë dal aty në arenë dhe i kanë thënë që marrëdhënia jote që ke, po të marr shembull, më fal, që ke me Robertin, na duket pak
e dyshimit në thonjza, se kemi parë se ne nuk e dim se ti qëndron te krevati Roberti duke bërë muhabet edhe ne se dim se çfarë muhabeti bën ti me. Aha, më fal, më sjell. Me Robertin apo me tjetrin me tjetrin. Dhe kam thënë, fal një sekond, ku po jetojmë se në fakti që unë rri dhe bëj muhabet me Robertin, me Valerin, me tjetrin me tjetrin, nuk mund të seksualizohet çdo lloj gjëje që shihet. Jo, ne jemi qytetarë. Ama unë nuk kuptoj ti po të shkosh festë te Valeri. Jo, jo. Pse është Valeri krye dhe të them dhe diçka tjetër. Shkosh flesh, unë shoh këtu në diskutim për një njerëz që s'ke lidhje. Unë kam qenë ajo që kam nxjerr kur kam qenë për herë të dytë kur fermer, kam nxjerr Albanën. Dhe Albanu ka fjet në një krevat tjetër. Nuk i ka marr. S'do më dit. Jo, jo, do më nuk do më dit, e di pse s'besoj. Mos i jep energji kësaj gjëre. Jo, jo. Më kuptoj, thuaj një gjë që ka esencë, aty do të dëgjoj. Nuk do t'i futëm unë kuriozitetin. E di që i futëm unë. Së shpun kuriozitet, jo shpun mënyrë se si ka qenë rrugtimi im këtu brënda dhe po, mesajët që unë kam... Gjatë, seriozisht, duhet dhe t'njofje. Se e di që shpun, e di që do më thonë të riu në ty, këtu të kaloj një muaj përshë ose tre, e s'njof fare. Po, e përqa një shumë një ca e ti. E di pëse? Sepse pretendojmë gjëja që do kemi kompetit, po më së njof fare ty. Unë, pëse desha me ditë që ndodhë në Valerin, isha dhje me Baby G, desha me ditë kuriozitetin. Pa vërsi se që profesor Baby G në perceptimin tim të mentalitetit, da? Pa. Unë e shofë si një vajzë shumë mirë, një vajzë solare. Dhe më interesoj, pra ndaj edhe ullë me Baby G dhje fola për një gjë shumë të nësishme, që së më përqejo që ndodhë i këtu. Kupton? Më përqejo, më thonë vërte, dhe diskutum dhe ti isha aty. Po, po unë të situatë nuk e pashë, kuptoj. Jo, po du të angrem, ne folim shumë duke dje, dje këtu pak i që ti qëndrove, mu përqejo që qëndrove dje, në debat. E qa përre ti dje? Ke respektu vetën. Êshtë kolla ime u qo dhe me hik. So, së po flisat për vetën ti, me thash, unë nuk bërë respekt këtu. Parë, s'ka marrë unë të më respektu njëzit këtu. Bile, që kam probleme me Valerin që është kudoj ndodhur, do të shërbeje, do të shuaj, ka një atitud që aji mund të ketë shumë naturale, a, po, edhe mua nuk më pëlqen. Edhe shi, nuk pëlqen kuptimin që ju që e gjykoj. E di që kam thënë se më lë mua hapësirë të të respektoj të të shërbim. Me këtë, a i e kuptu. Dhe kjo ishte e qëndrimi me atë njëri që është një prind me që unë ka njëra që nuk që këtë njëri e kam njëra po të kush a i njëzit flasin gam gam, la fazane. Që ky që po njofu ndani këtu. Dhe këtu du të bëhe dhe me ty. Po, po, asë për t'kjen. Po tim dhe indicje dje, të mëse ozisht, të një njëri u dinitoz, edhe këndë është një këtë ishte, a vishë e skandalu, edhe këtu qëndrimi në debat. Ba, mo që po them, kur ka një debat, mos i, që fëse ke një gjë për thonë, që fëse ke gjë për thonë, që fëse ke gjë për thonë, që fëse ke gjë për thonë. Kjo është një film dhe aji, që kjo është Agaj,